projekte të krijuame edhe të ideuame në Beograd për me nështu, jo më me luft, e me bajoneta për me nështu me ekonomi edhe me administrat, me fuqi politike Balkanin, do thëtë kë është aty. Ku ko iniciativ që e ko burimin Beograd, kë është aty. A Bazovic aty gjithmonë dhe thëtë, dhe në meni rast ka thonë që në gjohë qdo ide që vjen nga Beogradi është e keqe. Cila ide është progresive që ka vjen nga Beogradi në 200 vjetë të fundit? Dhe ta thotë krenari. Cila është ide e Beogradit që është pozitive për Balkanin? Tani qështje e autocefalisë së kishës. Ta kthejm pak edhe në terenin tonë, pak në Kosovë, sepse dhe Serbia e ka kërkuar një gjithë tilë për kishat edhe për vete, e kërkon këtu. Një marrëveshje e tillë, a do ta forconte pozicionin serb për të kërkuar më shumë në Kosovë? Ndiqo, kushtim, ta dalon Molizi në raport me kishën ortodokse serbe dhe malazeze, dalon Kosova, sepse Kosova do më honë ku dosh me dhonë diqka, këtë... E pëse mos më konë kishë ortodokse e Kosovës ajo? Pëse të të më konë e Serbi? Për asy që na kemi dhonë diqka për me morë pavarësi, konë këmbim me pakete në atisari. Në më nuk, ti qka japë nësë u të japë i pavarësi në qëtët në vëre. Ti u dorë me rronë qëto qëtonë. A japë edhe qëtonë, do më eksë territorialitet në kishave. Që është me pako, nuk është parapo që ashtu edhe është që. Me atisari. Me pako në atisari, normal. Për moli zi nuk ka nevojë për diqka tilë, sa është qëtët i pavarë. Në më nuk uhim me dhe pavarësi për i Serbisë, e ka shpot pavarësi para Serbisë me bëtë një e cetinë.